Ku Për është? hajr, për hajr. Hajde, Ku hajde. është? E martove Naimin, a? Una, unë me martu Naimin, a? Qa që të dallë me që këtë muzika që këtu, shka u boj miri? Ej, Shka një ulë mëra pa pretit pa uma, qa keni këtë Ty që bistik fare, Edhe jo, qëto jo, edhe? do, A, se jo, ke jo. kuptu ti, a? Që, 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 edhe që, qëto i erdhe? Ty jo qua me marrë buk. A, ku ke jeti dhe tash? Në, më shumë pengot, lutna si jam në orë të punës. Ky është A e po, vetë. dorë, a qa dorë E është ka shekli. trejet banesat, e që qa dorë? Qëre boba, kush Zoja a boba Sofi. këtë? Kush a boba, Zoja a Sofi. Kompozitori me i njohër ndërkombëtarisht me rumi evropiane A qa ndërkombëtare. shtë ju ka rajta? Jo s'na ka rajt. Po, zotin, a qa shtë ju ka rajta? Sofi më shumë pengon, më bone hurë, ej. Më bone hurë. Që të boj jo? Atë kom thosh jam Të boj jo kompozitor. me dy grove të huja Qysh e besi vina ty? ka. Ka lidhje më re? Qysh s'ki respekt për burrin Pak. e aq ma tepër që është kryetar i Jurie. kësaj jurie. Respekt për burrin. Po çfarë Edhe respekti për kompozitor. burrin që burrin me të qitën penale me t'ja roskelën për shkësu. Ej. Po çfarë respekti për burrin ej? Që e të Sofi, thonë? puna është punë, s'po më intereson. Urna për shka ke ardhë. Por zoti që që keni Urna, Ah, shke A ke ke pre buken? Pre, pre, veç një minut, pre, se këtu veç unë pak e se veç pak. s'pe kuptoj qysh që këtë gjë t'ka ik ty, se ti kreti merr vesh, kreti din, qysh se ke kuptu që Kjo- kjo çka kjo është ka për zë, zë- hala. A pe vren që s'm ka ik, se me pa ik unë si isha shku dikun tjetër, po O, hina t'ka në ik, se zona. ti- Tash kush kujna i ka ik? Na vi ka Kush po qenë aty. mendoni? Po vallahi veç a keni vend se me nëse sen Ej. s'kam vy, ne kam ruzh dhe në sahora veç. Shkena. Për shka ke ardhë? Po s'po di aseni të bo. Në audicion, kjo është një audicion. Me çka me bo? Me Çka këty, dhe? Me këty? me këti bukt. Veç pak, si kryetari i jurisë zotri Sale tregoi zonjës Sofije për çka ka ardhur dhe çka i na natu bo këto. Fel, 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 për çka? Sofi, është një audicion i hapur. Po, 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 i Marrin- hapur dhe mbyllur të shaka. Po marrin pjesë shumë garush. Shumë garush. Në mesin e tyre, Në mesin e tyre i je edhe ti. Po? Apo del ka E çka zë po, vetën. ka kandidat për kënojna? Po. Ja? Po ti je i vogël, jo budall me vlerësu mue. Po Sofi. Po ti je i vogël. Një nënshkrimi jemi ta sjell tuhen. Që në Rujo, nënshkrim? Po në rujo. nënshkrim heqën e veç gisht, dho vjen të lidhi. Oraku hagishti tash vul. Që vul. Po flet me kompetencë. Që me këtë vetë. Ej, Adreja që kompetencë, atë jam. Mi himi rretë rretë. Unë- Po më dhomin durt, mi himu ju rretë rreve. Po më dhomin e rretë. Ha? Nuk e di qy që ti u rre hiq kur kuqi. më re re. Pasha shpirtin e nonë si kuqi të ju rre. Po ju kallzaj. Sofi. Valla. Po vjeç asoj, se janë njerëz të shoqin, se juve dyve ju rre hiq kuqi. Valla ja ja ka Pasha shoqin e shpirtin Drenicës e të sos. Ju rre hiq Ki ju më re çu pak. Çu më re krahi bëthes. Çu mori? Çu krahi bëthes pak. Valla. Dim pse je ardhë, çun. A pe dim pse je ardhë, çun. Pasha se më konë dejtë heqa po rrezet E, që që të. predetin e. Mirë. Unë jem konë në Zagreb. Veç pak, do me thonë, pe din që je në audicion. Ai të ditë në Po më audicion. shërdhafshti mua, po kur jem konë në juri, ju s'keni di që juria. Apo, a, Unë e maj? kom studiu gazetarinën në Zagreb. Po, Edhe për këngën e Zagrebit keni dëgju. Po. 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 Kismet e kam jetë mjav kënue. Jo. Se kur të kënej hije krejtën to. Qysh- Mo autobusin e kalu qanej, unë e mos Sofi, një. vish mos e kënë gat mirë për Zagreb, beri në për Sarajevo ka pas. Alia je gatë kënuhët. S'ka aty veç pak. Kur ti hesh hini. Qashtë. a i kemi çiftelin? Me çifteli veç të pi dhe ujë, se Veç këgja me u çifteli? ljola. Ej, ej, se në pranikën men. Ta, Me mirë, Branikan. bravo. Ta ritëm. Po se qanë. Hajde jetja këtu. Okej, veç prit, prit pak, Zoja Sofi, veç prit pak, veç t'ja nis një herë kongës si një herë, tani. Ka dal dale, Hajde. na ko kena. Ke, ko kena? Hajde, atë? Hajde Sofi, bre. Ja, stop, stop. Ka penotën mirë. Ha? Hajde. Ka penotën mirë, ja shkri bione. Ja, Ganishef! Evet, gönlüm lagini ya da payar knay Vani kongi peridi Dence jona wa mara merce jon Ikazone wa mara çafaynon Çafaynone wa mara merce jon Ebe jona wa mara merce jon Merce dina wa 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 Merce di kazone wa mara merce di Merce dina wa mara merce jon Ikazone wa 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 Çafaynone wa mara. A ka kush që nalë mëre? Jo s'pe marrin vesh sen. A za sale? A del kush që nalë ajo? A ke ti hapin sët? A del kush që nalë? Nalo, sigurime. Hajde bre goj. Moj me heke pi rryme. Haj, Komen pak. Tena mi tavolina, bona mi tavolina, na bona tavolina, na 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 tavolina, tena mi majadina wa mara majadoni katona wa mara. A pramera, pramera, a pramera, pramera, majadina wa mara majadoni katona. O, ka kush që nalë, bre? Majadina wa mara majadoni. Në Kosova. Në Kosova Republikë Mare. Bravo, bravo. Ha, Oh, hey! bravo. Ma ke zbor Pasha fytyrën. zotin, bravo të Që dora. A ju pëlqej? Ja, halal koft. Ma ke zbor fytyrën edhe plisin e borë. Dek është. Hu, ha, Po lu edhe llajle, atë munoj hiq. Ja me që të rruga e pëlqej? Shumë e mirë, bravo të ku, bravo. Ha, Duket. ha, na nalë këta kënej? Ha? A? Ha? Qa ka ndodhë? Ha? Kush është ka ndodhur për këtë? Po që që? Ha? Edhe ti, ha? Po më duket që Ha? me që atë hash, me që atë rrugë. Po, ha? Kalofshi mirë, faleminderit. Haj. Atëherë vazhdoj me kandidatën e radhës. O, Oh, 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 oh. o, një bukuroshe. Mirë se erdhet. Mirë mrama. Si ju gjeta? Mirë mrama. Ju jeni, a pe pyta që sa Kush lea, jeni? u habite krejt E edhe përshkaj te. një, vallaj. Unë quhem Lule Ibrahimi, vin nga Mitrovica dhe dëshiroj që ta këndoj një këngë. Hajde urno, s'kena për ty kallë sonte këtuen. Faleminderit. Si titullohet Hajde, pa nga Lule? Mes dashurive. Mes dashurive. Hajde, s'kena për ty. Dashnis. Kështu pa pritur nuk e dia t'vinte Kështu kaq bukur.